Gjitha llojet e dhënave, që ka kartelë shtetësore, çdo e dhënë, është eksportuar në duart e grupeve kriminale në mënyrë që ato të mund të programojnë për interesat e tyre. Edi Rama duhet të japë dorëheqjen menjëherë, urgjentisht dorëheqjen. Forcat politike të opozitës të mbledhura sot, vendosën të mobilizojnë të gjitha potencialet e tyre në një betejë vendimtare, në revolta vendimtare për t'u ndarë nga kjo e keqe e madhe që i ka ra Shqipërisë mbi krye. Është një sistem pengmarrjeje i paimagjinueshëm. Janë të marrë peng në zinxhirë. Ndaj dhe një herë kërkoj largimin e tij të menjëhershëm nga qeveria, qeverinë për të përgatitur zgjedhjet e reja dhe rikthimin e Shqipërisë në rrugën e ligjit dhe Kushtetutës. Partia Demokratike dhe opozita kërkon shtetin ligjor, kushtetutshmërinë e rendit në Shqipëri. Ndaj dhe u është drejtuar qytetarëve me bindjen më të madhe se është radha e tyre për të përcaktuar me revoltën e tyre fatin e vet, të fëmijëve, të familjeve dhe të mbarë vendit. Faleminderit! Zoti Berisha, sot po zhvillohet mbledhja e Këshillit të Mandateve për zonjën Balluku, një mbledhje që u bë me dyer të mbyllura, ndërkohë që është propozuar në të nga socialistët që në fakt edhe seanca plenare të jetë po e mbyllur. A keni një koment me këtë? Pretendimi ka qenë për ruajtjen e sekretit hetimor. Faleminderit. Që të ta ketë të qartë çdo shqiptar. Gjer sot, ajo dosje ka vetëm një sekret dhe ai sekret nuk mund të bëhet publik në interesin e procesit, asnjë sekret tjetër, asnjë dokument tjetër, asnjë material tjetër nuk është sekret, as dhe videot e tyre nuk janë sekret, që unë nuk jam të. Po, pra, asnjë s'është sekret. Ka një element dhe parlamentarët e opozitës në interesin më të mirë të procesit, atë sekret do ta mbajnë. Nuk e bëjnë publik. Vetë prokurorët, për shkak të atij sekreti, kanë kërkuar që provat të mos i dorëzohen delinkuentes Balluku, por jo të mos u jepen deputetëve. Dhe seancë të mbyllur për vjedhjet e Edi Ramës, ne nuk pranojmë. Seancë të mbyllur për vjedhjet e Edi Ramës, ne nuk pranojmë. Ne nuk pranojmë seancë të mbyllur për vjedhjet e Lubi Ballukut. Jo, seanca do të jetë e hapur, nuk jemi ne si deputetë që na kanë vjedhur, janë qytetarët shqiptarë që janë vjedhur prej tyre. Imagjinoni ju, cila nga ju, cili shqiptar mund të mendonte se ajo ka Ka shndërruar në apartamente, ka ble, ka 300 apartamente të grabitura, për të blera në këtë mënyrë. Cili? Dhe kjo janë vetëm apartamentet, po jahtet, dy jahtet, po vilat, po kontot bankare, me dhjetra mos qindra milion, këta nuk kuptojnë. Këta t'i falen Zotit që s'ka Shqipëria dënim me vdekje. Se me këte që kanë bë, meritonin çdo dënim kapital. Lexoni pak për ata diktatorët e dikurshëm të Afrikës, se si i çonin parat në, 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 në bankat e Zvicrës për t'i, për t'i ruajtur. 300 apartamente kjo. Vinoteka e Edi Ramës tek Ergys Agasi, 4 milion euro. Me shishe, Romane Conti, Petrus e të tjera që kushton shishja 33.000, 35.000 euro. 70 vjeçare të, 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 të vjetruara. A e dini ju që kamerat e Vilës Agaçit të inauguruar me pompozitet të madh brenda në territorin e bllokut tregojnë se aty faleshin ministra dhe zyrtarë të tjerë. Edi Rama po e po e kishte si shpinë e dytë aty. Ato janë të gjitha të filmuara. Ku është Ergys Agasi sot? Pra, shteti ka rënë. Nuk ndjehen. Po pse është president? A e keni marrë vesh ju se po shkarkohen gjeneralët e forcave? Po shkarkohen se janë të gjithë aksionerë në gjirin e limonit. Po aty është vetë ky, ka qenë shef shtabi ky që është president sot. Shteti ka rënë. U përket qytetarëve të thonë fjalën e vet. Edi Rama duhet të japë dorëheqjen menjëherë. Lubia ka qenë thjesht një shërbëtore e tij. Ka vjedh, ka vjedh, nuk them që s'ka vjedh. Po ka zbatu urdhrat e tij ama. Janë urdhrat, janë aty, në, janë të gjitha në dosje urdhrat e Edi Ramës. Nuk e mora sot atë unë. Mesazhin. I patë media si ishin aty. I patë vetë. Qindra milion. Secila. Nga mediat e qeverisë. A ka krim më të shëmtuar se të paguash mediat për të mashtruar qytetarët?